Aspetta ancora come induce so ste vetit. Nuk ka shkancer. Sa është një kancer edhe shumë shumë i rrezikshëm. Për më kjo një, si është me thoni, shok i madh, nuk më shëm me marë me madh, që shumë në këm kancer. Sa është nënë këm kancer. Sa qysh, e sa është po këm kancer. Betia të më të vështira në jetë, ndonjëherë kthehen në fitore. Ato i japin jetës një rrjedh krej tjetër. Me fitore triumfoi edhe Gjejlane Haradinaj, kur ju desh të ballafaqohej në një betejë të ashpër me kancerin. Përveç dhimbjeve të shumta që ia shkaktonte sëmundja, ajo e pati të vështirë për çdo gjë. Një javë para se ta kuptonte që vuan nga kanceri në gji, motra i vdiq pikërisht nga kjo sëmundje. Por edhe më të vështirë bënte situata kur të gjitha lajmet e vështira i ndante me fëmijët, pasi që bashkëshorti i saj Nasim Haradinaj tashmë ndodhej në Hagë pas arrestimit. Që po një uhotu, së të dikës qa me thonë, me njëherë lotë, se ishim të prejkon për shkak diktjes motrës, e Nasimi ashtu dhe a ishim byllën atje, dhe ju doke që unë jam konë kësu, edhe a ju konë këtu, edhe s'ka mujtë për bërë kërgjo. Po, unë masa në gjithë jam konë, kësi se gjithë ju konë thonë se unë dhe ta kaloj këto, jam konë optimiste, jam mundu me, me ndihmu edhe thmive dhe Nasimit në mënyra tjera që do të bëhet mirë. E po ka qenë shumë e vështirë se onë gjithë kom ndu dhe pra ato se ajo kuni mbyllën, dhe në burgi ka bëhet dhe matron. Po Shqiponia më ka ndihmu shumë, e falenderoj shumë edhe se e kom vojzë, ajo më ka ndihmu shumë, e kom fort gjithë me to gjithë, edhe e falenderoj te për shumë krejtëmit e mi se më kam shtetë, po ma ato kom banu me to, edhe gjithdo moment, gjithdo tjetës ime, si për gëzim, si për e kom do me ato. Në këtë intervis dhëmë për të shtatë, Gjejlane Haradinaj tregon për gjithë betejën që pati me këtë sëmundje, pikërisht në muajin e ndërgjecimit. Në kusht vitit 2020 e kom vrejt që e kom një gjandër edhe e kom di se me njerë duhet me ragu, për shkak se e kom pas në gjendin familje dhe vetë kom përnojnë një kësin të ujdi e disha se gjandra duhet me njerë me ragu edhe i kom thonë Nasimi se duhet pa tjetër me shku me bo një mamografi dhe ultrazo. Nesit me njerë kemi shku me Nasimi në Prishtinë dhe e kemi bo mamografin. E kom bo mamografin edhe ultrazonin, janë konë dy radiologa aty, se më ka në këqyre dhe ka thonë se nuk është asgjë, është një cist. Edhe me thonë drejtën e në shlirova se gjithë pacient ka qef me di që nuk është diçka serioze, se disha që gjandrat mundën me qenë edhe kancer, po kur nuk e kom e ndu që unë kom e pas kancer. Edhe kom thot, ajo radiologja thot, jo, është një cist edhe s'është kur gjo. Thot, po dalim dhomen tjetër edhe ta, po ta bojnë një zbrazje cistës. Edhe unë me njerë pranova, asë kom ligjiku, se u gëzova që thot që s'është diçka. Nasimi me 25 shtator u Burgos, ish pandemia, unë në kom pas na i shej shumë se jom konë shumë aktive. Aty është problem me kancerin se njerëzit që unë aktiv nuk e vrejnë se lodhjet, jonë në shej, po unë nuk e kom vrejnë. Isha në stres, po me ndojshat që përshkak që është Burgos Nasimi. Po gjithë e kisha mendje që unë duhet me shku së i di edhe me heka të cysa edhe me bo një kontrol e me ndojshat që ka viti ri do të shkojnë në së i di të takoj thmin edhe me njëherë jam lërmu, jam shku në dhe torë në Suedi për vitri, jam lemru në Suedi me bo mamografin, atë kom markuem, kanë thonë që është e kam vrejt që është një tumor. Unë e së përshaj me besu që është një tumor, se këshin thonë këtu mjekët dhe gjithë të kisha, do të shë jo, nështë është një tumor i mirë.
Edhe ma kanë saktu me nisë në 9 janar me marë të onkologu. Kër jam shku të onkologu, ape ta në kohën këmë mendu që së është e vërtit, nuk është kancer. Se qësh muen me vrejt, është kohën i madhë, unë me dorë e kom hetu e me aparaturë dhe së vrejt si është një tumor, se radiologas mundet me di që është kancer, po tumor. Tumor, detyra saj është me tregu që është një tumor. Edhe kur jam shku aty, vajza jam e Shqiponia ish poshtë, se ish pandemia nuk më ke marrë me munalt. Edhe onkologja thot, unë i thash, me sikur është një tumor i mirë atin, me ndovë atë qështu, vi tha jo, tha është një kancer dhe shumë i rrezikshëm. Për mo ke një, si është me thoni, shok i madhë, nuk më shumë me marrë me madhë qështu në kom kancer. Ish nasimi të më pritë, Shqiponia ish të me di që ka ndovë me mu. Nasimi përmes telefonatave? Po, nasimi përmes telefonatave. Edhe thot, kini kancer, edhe më kanë shkullat, me thonë drejtë se një farë normal, nuk është fjallë e mirë, nuk është ti që kërkush nuk e pretë fjallën kancer mirë, edhe përshka këtë përvojës keqe që e kisha që më kishu dhe i këmohë të ramë dhe i janar, po të ati viti, 2021-ën, I thamë, a ka mundësi me ndëgju vajza jame, do të dhaja me një, me njëherë. Thot, mund është ti mi thonë purë, si vike keqë mjekës, edhe veç fjalla se e parë ka qenë se do të bojmë gjdo gjahë për me të shëru. Do mi thonë, o shumë më rëndësi se mjeku shka të thotë mas pari. Edhe mund ka shku lotë, ma ka dhonë një asit, dhe thot, o shkrytër është reagim normal. E jam dalë, ta qësh mi thonë thmive. O kuanë shumë vështirë për mu, se qësh mi thonë në Shqiponjës. Kërë jam dalë poshtë, i thash, tha non, qka dhullë? Thash, non, kom kancer. Tha, qysh? I thash, po, kom kancer. Thash, edhe është kancer shumë agresiv, po mjeku do të bëjë çdo gjë që unë më shëri dhe do të shërona. Nasimi me një herë thirë në telefon, edhe onë me një herë i tregoj Nasimi se kom kancer. Jo me majtë, se e disha që duhet atë, ai o shoku, këjtë familja janë shoku, se onë e kom marë kancer. Me thonë drejten, dy mujtë e parë u kohën shumë e shqirë me pranu një herë që unë kom kancer, plus ta në kohën komendu e pacienta që shkojnë të ajo radiologja, qka ju thot ajo? Une me ndojshë ta në kohën ndosha në i vajzëre, se ta një masa në jedita që loj kancer i tam është trefish negativ, është shumë agresivë, do me thonë kryohet prej qelizave të mënyrë që regullë, bëhet një tumor edhe ejtë shumë shpejt. është shumë agresivë nëse së reagonë. Po është edhe e mira si terapia e sulmon shumë kolaj, se nuk ka as hormone, as protein, as estrogen, se e nalë, e ushqenë. Pra ta edhe është trefish negativë. Une kisha pas dëshirë dhe bëj apel që mjekët dalin edhe të tregojnë Kosovë për këtë loj kancerit gjinit. Se onë e kam shoqet që janë smu këtu në Kosovë edhe i pyti qëfar loj kancerit, nuk i din qëfar loj. Do me thonë informacioni është shumë i dapt. Do me thonë me 17 shkurt ka fillu kemoterapia, se loj kancerit, edhe do me thonë edhe kjo është shumë rëndësi se për 4 muaj të morë jam o rritë të bo 5 cm gjysë, plus ka kalu metastaza. Për shkak të infekcionit që e ka bo, do me thonë në nxitjen që e ka bo shpumja. Se nuk kisha rrit tumori me kalu në fazën e tretë, pej fazës për aqeron e kom vrejt me kalu në fazën e tretë. Shpumja në Kosovë? Shpumja në Kosovë që e ka bo radiologia. Edhe nuk ja fali kur, edhe kur s'ka kërku falja jo që më ka. Për shkak të fazës tretë, o dosh me marrë në kemoterapi ma shumë, trupi jam, o lodhë ma shumë, po të ishë trajtu në fazën e parë, është gjdo gjë ma e letë për pacientin. Për ata është shumë rëndësi se kur zbulohet. Aje ka pas besimin mu ta në herë se onë e të ta fitaj këtë beti, ta në herë të ka ditë, po edhe onë e pej fillimi ta në herë të kur, i kom thonë, ka me kalu, është kalu se, ka me kalu, edhe ata, onë e ku majtë, normal, me sa herë kemi folë me zume më ka fa, edhe me zakon e shtë një më konë ta në herë të harishme, ka me kalu, ka me gjitë më bërlëg, ka me bëtë shtu, edhe kështu ka kalu.
Terapin e, e parë kër e ko marë, do me thonë, nuk më ka aflo, po mas dy jave, që është do dy jave, terapia ti ko marë do dy jave. Terapin, me terapin e tret, ka fillu me mëra flokt, unë ko bashkë shumë flokt, këshin zgjatë ma shumë, po i ko marë me nxesë, u ku në ka ora 5, e gjithë ka bishin flokt. Edhe i ko marë vetë gëshonët edhe ko fillu me pre flokt vetë. Edhe i ko mush një kese me flokt. Kur që Shqiponia ka vrejtë, sa të shkajnë këto flokt, shka pas ka bonona. Kom shem mu, thët, pse nani kish këtu flokt, unë kom ta kom sa këtu kohen të flizirja. I thash, shko blejnë e maqinë edhe me miru t'i flokt, zdu me shku t'i flizirja. O shku e mi ka ajo, masanem të regojke, ka qenë shumë e fështirë për mu nani, qështë kam e dalë kryt, qështë ki më dukt. Tha, po ku t'i kom hejk flokt, ka dalë kryt shumë bukur. Tha, jo dukt shumë bukur. Edhe onë se kom pas asi problem, për se floktë më karë, ose e kom ditë për kërë kisha unë e motërën e se kom pas mutë me kancer në tjirtë, ta në heti kom thonë se kjo është një shaj e mirë, edhe se të bim floktë është për me ta he kancerin. Tani, ato fjallë të asaj që unë ja kom thonë më kanë dimë mu. Edhe gjithë jom dalë edhe pa flokë, edhe se kom pas asë një problem, nuk është naj tërpë me të rëgutje e smutë. Këto jonë konë smundje të rona, që i ka thonë smundje të këqia, jonë konë tabu në Kosovë për shkak të para gjykimeve, po është mirë mu folë për smundjet, se lirosh, mas pare si përsan, lirosh t'i vetë, se e ke thonë hapta, si e smutë, tjetë, jo me të këqyrë si je për qëna, po do me thonë, si ki me mbjetu, unë e gjithë me thonë, kom e kry, këto, kur gjithë është, kom e kry. Ta la herët, se edhe psikika është ndikon shumë edhe në terapi edhe në gjitha. Kur më ka pa në zonë, nësimi mas pare e flokë, thotë, sa bukur, të shpëtoke, gjimaj, gjithë që shto. Ta shti më ka ndonë flokë, thotë, ma mirë e kola shtarë. Ai ka të shimi pas flokët shumë shkurta, po une mendoj, pak pa ndryshë ta shtë dhe te kom kryja të procedurë, ku një asit, po ja kaldoj, ja të rëgoj të gjithve tjerve se nuk është marë, edhe mendoj me pas një fotot madhe, si kur i më kara flokët, si edhe thmi të njipat e mesat e mija me pa edhe me pas kujdes për kancerin. Nuk është turpë, na do me thonë duhet, jo me jetu me frikë kancerit, po me di që ekziston së mundja. Që mundet me, çdo kujt mundet mira. Me gjithë vështërsi që i soli kjo sëmundje e rëndë, zonjës Haradinaj në asnjë moment nuk i ka munguar vullneti për jetën. Shumë nga këto momente i ka gjiruar për t'i shërbyer si motiv edhe për gratë tjera, të cilat mund të përballen me kancerin në gji. Gjilania thot se ka qenë me fat që ka pasur mundësi të trajtohej në shtetin suedez. Më vjen shumë keq dhe mendoj njerëzit të Kosovës se duhet me mendu çka marrin për terapi, për të holla, gjendja ekonomike këto. Unë këto si ku pas problem, fati edhe është për fatkeqësi pse nuk i kam unë në vend liljen time këto gjëra. Kjo më brejnë shumë, më vjerën keqë me thonë se unë e kom pas një lukës jo më konë Suedi, edhe jo më konë shteta suedeze. O dhe kur s'kom dash kështu me mendu, po tash më masim ka ndodhë mu kjo gjanë Kosovë, mu më banë, mu mërzit për njerëzit që jam këto. Për njerëzit që shkojnë e për këto faze, se janë të shkuj për shëndet krejt ato që janë duke kalu në për këtë vështërsi. Po ju rëj forcë edhe moral për me këtë kalu. Tash kur betejen me kancerin e ka fituar, Gjeilania është në pritje të bashkëshortit të saj, Nasim Haradinaj.